Dhe nga kurça dhe pogradeci do të kalojmë te Dajo, Dajo Gjani, Dajo Kafe Dani. Mirëmëngjes. Po të vëre këngën Altinit, është Altini. Altini është shpirti që të ndash këngën. Çurela, drela drela me kordela, në dashnir ar sa ti preka, ai ai sa ti preka. Mirëmëngjes, mirë se erdhe në program. Ervis Behari dhe Altin Sulku. Ndeshim nga Amerika. Amerika të shunat. Sa është ora aty në këto momente që flasim? Se ne kemi mëngjes, ne... Sa? Një gjysëm. Një gjysëm, wow. Edhe janë të shuar. Ju... Nuk duke shash për gjumë, Altin. Me gjumë, me gjaket flini ju. Po bëni gati, fa. Po se kemë, ne jemi në një koncert, tu. Po. Edhe... Sa mbarua. Sa morëm të kesëm e pranuam e të najsi. Shumë faleminderit që jeni sot në program. Dhe ju përshëndesim shumë. Albani, këni mbushur këshonat me leg Albani. Ashtu, qiko, bëni se vapë kur të vini këtej, hajde një qik takohemi. Na bëni një qok të nga studio kur të këtheni, me qënë se po këtheni me gjepat plot. Në fakti meritoni të keni gjepat plot, sepse e një këngtarë të cilët performoni live, sakrifikoni kohën tuaj, dashurin me familjen, duat të me qëndrimi në familjen, edhe performoni, kështu që i meritoni ato lekët, su po ma pëtë lekët. Tani. Shuna. Këtu Amerika është ndryshë normale, meri që i kletë për shumë, sepse dhe ne i meritëm kur fëllatisë e janë vjetor avion. E sakrifica madhe me thëmë të drejten. Shuna, pse të gjithë artistët tani për festa për vitin e ri janë në Amerikë? Se s'kam betë asë një në Shqipëri, në koncert e Shqipëri. Po, logika është e thjeshtë fare. Se marim lek me pak. Bravo, Altin Sulku. Bravo, Altin Sulku. E visi është e hapë se tanë shumë kokën për kështu se ka fletë gjumë, 10 orë në avion në knaqë, dërsa unë s'lija do të që për këtën regullë. E jashtë, Altin si e shtërëngoke çantën ti. Ku shqipe çantën? Çantën është po, është po e shqipe. E ngrite një herë, ti dhe e famë që e mbaj e fort, me sa duke. Tani, ju të ty... Duke quar sa me po, është që mësë shqipe, ku e famë. Duke, Altin. Për të gjithë shqiptarës budoha ku janë, përrim nga zemra gëzuar vitë në rishë, një vitë në barë, isha Allah për të gjithë. Zuar që nga ty që lamë pas, isha Allah me gëzime dhe vedhëm të mirat kemi këtë vitë. Gjithashtu edhe për juve, unë të pjus pak, ju të dy njeni me njëri tjetërin, si funksiononi në për koncert, të shkoni gjithë një bashkë si Remzia dhe Nexhati, ku do? Po, po, kështu këmi filluar të Remzia. Pastaj u bëtë shokë, edhe pastaj si ndodhi kjo bashkëpunim? Sari që shkoni, për shumbull, nuk e di, ju bjen që të shkoni... Unë me Altinin... Me marveshe e kontrata që shkoni bashkë, për shumbull, apo... Me rasisë në Athin, dhe që nga i moment jemi, do me dhe në... Kemi pasur kështu kimi, me së njëri titri, dhe jemi shokë në ratë parë, dhe mish, pastaj, jemi kolegë, dhe rasësia nga ka silë dhe në Amerikë. Do bëni ndo një bashkëpunim, me që jeni bërë dhe shok? Koncertet të ashtë? Kam gjithur me kohë, po nuk dë gjonë kjoj poshtëri, thueja, thueja. Po hëmë, të shketi, pëse për rezistent? Kimi kene. Me kismet, me kismet zonit besojnë që parë. Dhe shikojmë nga... Nuk dash ka rviste. Po, shikojmë, me që jemi të pjesa e bashkëpunimeve, si ndodhë, duhet keni pa tjetër një loj kimi e me njëri tjetërin, duhet keni pa tjetër një loj, leta quaj, një loj timbrit të njëjtë zërit, klasim në ana profesionale, apo nuk ka lidhje fare, këtë dhe mund të ndodhë një bashkëpunim një këngë? Jo, nuk ka lidhje kjo pjesë, dhe më thonë thjesht bashkëpunimi, ku shikon që ne bëhemi miqë të mirë, në shkojmë shumë qëra bashkë, e me ndojmë edhe punë në duetit, pastaj, nëse duetit vjen, edhe vjen diçka e bukur, bëhet. Por në ndryshme pas të shikojmë, sepse normal do të mendojmë shumë thellë të pjesë. Mendoj që është një interesi për bashkën, për punë së sajnë. Më thënë, bashkëpunimet janë një interesi për bashkët, dhe janë... Së do mos dhe kote fundë bashkëpunimin bënë edhe fuqinë. Ervis, pse keme dy mëndje bashkëpunimin me Altinin, se të shofë që ti e mos skeptiku? Jo, jo. Kame dy mëndje
është ka taku një herë Noizin ky edhe Tani këtë shoqërim tuaj e keni kaluar në faza testimi të tipit. Keni qenë bashkë duke kënduar në gzim apo fest, edhe ka vajtur në dasëm për shkakun. Vajti daja i madh, i dha një 500 çervisit në ball duke kënduar. Edhe ti altinte. Ja se me lekët e lidh gjithmonë si bora, muhabetin. Testim për shoqnin pra. Edhe ti altin mbasi mbarua gjitha këto thotë atë 500 që ne ndajmë 300 me 200 apo 250 e 200. Një herë, jo, një herë që rastisi e ndam gjithë për gjithë, 400 ervisi, 100 i mora unë, kështë që i rastisi. Dhe i thashtë, viso pa të një mirë super, që rati ndake për gjithë. Sa adorim e shtetit e bashkuarat e Amerikës? Sa kohë do qëndroni atje? Jemi besoj nga data 4 këthejmë në Shqipëri. Jo, të bëj projekti, të bëj planet unë për qiftuar në studio, më kupto? Falka, të ndi. Kur të dojë zemër aty, pa pikë problemi, kur të më Shqipëri e dinti, vëdhe nga shkruaj edhe, jeni me krajqësi më të madhe aty. Falisht, jeni fantastik. Tani, për se cilin nga ju, Ervis, ti e dëgjon këngën në sfond. Do më thënë, do t'jesh nga taj që për njeri, do më edhe aji që s'ka daj, se do shta ka vetëm gjaja e hala, mënyra se si e ndjen këngën, një duket sikur ka daj. Kupton? E vërtet, po, tani do na këndosh diçka të shkurtër, diçka të shkurtër, refrenin e dajos. Për shëndesim të gjithë dajot, kudo që ndodhen, ti je daj, Alban. Po, po, po. Është, po. Edhe unë jam daj. Edhe ti je daj, 5 herë dhe ti? Edhe ti do bëhemi. Për me parë edhe një këngë për tezët. Po, e pra, e... Jo, jo, të lutem, për halat, se s'ka motër, për halat, e ki problem? Për halat. Nge halat, halat e kanë këngën, hajde halë e madhe, është këngë halat. Ja, është këngë, është më po, nga Ervisi po teme. E do nga Ervisi, oke, oke. Mirë. Hajde, da. Dajo, dajo, gjani, dajo, kapetani, dajo, nuk e fjana, me to këtë rallë. Ska si dajë, ska si dajë, ska si dajë. Falinderit, falinderit, shumë, shumë. Altin, kaqurela tani, Altin. Se kujtove, do shpëtoshti, Altin. Kemi ca kaqurel se këtu në studio, të kutëm shumë. Të lutem, ekskluzivisht të këngën e duam për Matildën, sepse këtu në studio Matilda është e vetëmja kaqurelse. Ne imi pak onde në tentativë. Flokët e tua ka shurela, trena, trena, me kojrela, në të shnira është sa ti preka, aj, aj, sa ti preka. Bravo, falinderit. Tani, duam edhe një urim nga ju për gjithë shqiptare që janë duke në ndjekur, edhe që sot kanë ditën e fundit të vitit edhe sot ndrohet vit, një futet një vit i ri, kështu që duam një urim nga ju të dy që jeni atje. Zotin Doka. Jallëm fjallën pra dy artistëve që... Gëzuar, si që thate pa Ervisi, gëzuar të gjithë shqiptarve. Shpresojmë që viti që vjen të jetë ndryshin nga këtë vit që kaluam, se duke që kura bashkë-bashkë do shikojmë dritë në fund të tunelit, edhe gjithë shqiptarët, zoti i bekoft, t'jenë mirë, dashuri, le të shpëndajnë sa më shumë, edhe gjithë të mirë atë kendë, në vitin 2022 i vjen. Gëzuar, gëzuar të gjithë dhe me rëndësishme a shëndetë. Me rëndësishme nga gjithë. Pas të tjera dhinë rëndë. Gëzuar nga ju. Gëzuar nga studio apocës mëngjesit, për ju dhe për familje tuajt, kaloni sa më mirë aty, edhe në fakt kjo kimia që ju keni me nësë njëri tjetrit, është mëse dukshme, dhe më bëhet qemi për këtë, po aqë sa po fillojt kuptoj që ju po keni kimi dhe me ne, kështu që mund të largohin dhe nuk duam bashkëpunim, nuk duam bashkëpunim. Mirë, edhe një duam shumë suksese dhe natën e mirë për ju atje, a? Të marrin veten për të... Po... Kanë datë plotin që e të mirë e mirë. Po pra, a? Falinderit. Falinderit, shumë kemi qenë prajnë në këtë lidhje të drejt për drejt prapë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi një këngë të tani? Këngë? Po. Këngë të kujtë? Plaka Bitaka ishte? Pa. Pa. Shme bukër. Shme bukër. Nuk e kanë për ty. Shme bënd sot, shme bënd sot, shme bënd sot. Ndjekim të këngë, pasaj kemi publicitet dhe rikëthejemi për të vijuar programin.